Rritja e çmimeve nuk ka prekur ende kulmin, teksa shtrenjtimi ka nisur të përhapet në më shumë mallra. INSTAT deklaron se për muajin shtator inflacioni ka arritur në nivelin 8.1%, nga ku ushqimet janë burimi kryesor i shtrenjtimit. Unë nuk do të fokusosh atë pjesa që inflacioni apo indeksi i çmimit është në nivelin 8.1, po ai faktikisht është 10.8, sepse duhet ta krahasojmë patjetër me periudhën bazë. Por faktikisht familjet në Shqipëri dhe pjesa më e madhe patjetër shpenzojnë gati gjysmën e pagës së tyre për ushqim. Barra pra e këtij problemi e rritjes së indeksit të çmimit të konsumit patjetër që e rëndon këtë. Edhe pse shifra e inflacionit fiksohet në 8.1%, tek ushqimet dhe pijet rritja është plot 14%. Mos e shumti në treg janë shtrenjtuar vajrat me 30%, qumshti, bulmetet dhe vezët me 24%, buka dhe drithrat me 17.3% dhe mishi me 12%. Duke konsideruar se ushqimet zëmtuaj se gjysmën e shpenzimeve të një familje, për ballimi jetesës po bëhet më i vështirë. Por ushqime, qumësht, gjiz, djath, pasule, këtë që për këtë shpenzojmë më shumë, të cilat një nëndrit shmime pa masë. Ushqimi, uj, energje elektrike, këto janë. Pjesa më e madhe e inflacionit vjen prej çmimeve të importit, një arsye për ekspertët që të merren masa për mbështetjen e produktit vendas. Meqense jemi edhe në periudhën e buxhetit për vitin e ardhshëm, jemi në periudhën e paketës fiskale, duhet të ketë patjetër, do të jemi shumë të kujdesshëm me atë çfarë do të propozojmë për vitin e ardhshëm. Theksoj që ne duhet fillojmë të vazhdojmë të stimulojmë produsit vendas, në mënyrë që të bëhemi sa më pak të varur nga produktet e importit, në mënyrë që këtë inflacion të importuar, se një pjesë e tyre është inflacion importuar nga që produktet më të mëdha të shportës konsumatorit ne importojmë. Lehtësim për çmimet nuk parashikojnë në horizont as Banka e Shqipërisë, as Fondi Monetar Ndërkombëtar, që presin një rënje të inflacionit 9.3% vetëm në vitin 2024.